Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues nga edicioni informativ i orës 20, pas pak në lajmet do të ndiqni. Një tjetër krim mafios trondit Shkodrën ekzekutohet në mes të qytetit tregtari Fatos Feracaku. Dyshohet se ai ka pasur dieni për autorët e vrasjes së kushëririt Arjan Feracaku, krimi ndodhur 2 muaj më parë në këtë qytet. Në atentatin e sotëm ngeli i plagosur edhe një tjetër person. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian përshëndesin dënimin ndaj grupit Shullanzi. Shefja për politikë të jashtme Mogherini kërkon vazhdimin e luftës ndaj krimit, ndërsa komisioneri Hani bëri thirrje opozitës të kthehet në kuvend për përmbushjen e reformave të ndërmarra. Shqipëria renditet e treta për numrin e emigrantëve pas Palestinës dhe Bosnjës të masakruara nga luftrat dhe krimet. 40% e popullsisë së Shqipërisë është larguar, ndërsa OKB paralajmëron se në 2060 do të jemi popullsia më e plakur e rajonit. Demografët i bëjnë thirrje qeverisë të luftojë emigracionin. Historia është vënë në vend për Mitat Frashërin, pinjolli i familjes së madhe patriotike të frashërllinjve të përmetit, dietar dhe studiuesi pasi u damkosi tradhtar nga regjimi komunist, nga sot prehet pranë babait të tij Abdyrit dhe xhaxhait Naim Frashëri. Hungaria pranon të shfrytojë kërkesën e Gruevskit për azil, ndërkohë që 2 bashkëpunëtorët e ish-kryeministrit maqedonas janë arrestuar për korrupsion. Ish-ministri i transporteve dhe ish-sekretari i përgjithshëm i qeverisë u vunë në pranga të akuzuar për abuzime me tendera. Asnjëherë më parë nuk ishte shënuar plot 30.8 miliard dollar fitoi në vetëm 24 orë kompania e shitjeve online Alibaba në Kinë. Një njoftim për uljen e çmimeve ka shkaktuar një tërmet shitjesh, duke të shmuar forcën e madhe të një ekonomie që bazohet te konsumi. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Atentat në mes të qytetit të Shkodrës. Breshëria e plumbave të automatikut i mori jetën një tregtari, ndërsa një tjetër mbeti i plagosur. Dyshohet se viktima Fatos Feracaku kishte dieni për autorët e vrasjes së kushëririt të tij Arjan Feracaku, krim që ndodhi 2 muaj më parë. Trondite sëri Shkodra. Një atentat në mes të qytetit i mori jetën një personi, ndërsa një tjetër u plagos. Ngjarja ndodhi rreth orës 12 në lagjen Rus, ku 10 qytetar u bën dëshmitar të këtij krimi. Viktim mbeti Fatos Feracaku, ndërsa u plagos kunati i tij Fatmir Mehaj. Krimi ndodhi në markatën e Peshkut, ku 2 tregtarët po shisnin. Ata u qelluan me breshëri automatiku nga 2 persona, që po lëviznin me motor dhe mbanin skafandër në kokë. 40 vjeçari Feracaku mori 8 plumba dhe ndërroi jetë sapo u dërgua në spital. 30 minuta pas ngjarjes policia gjeti në lagjen Dobraç një motor të djegur i cili dyshohet se është përdorur nga autorët. Viktima e atentatit të sotëm është kushëriri Arjan Feracakut, i cili u ekzekutua në 1 shtator të këtij viti në Shkodër, teksa kalëronte në zonën e Dobraçit. Ai njehej si një nga biznesmenët e mëdhenj të qytetit, ku zotronte disa aktivitete. Autorët e kësaj ngjarje nuk janë gjetur ende. 40 vjeçari që u vras sot nuk ishte asnjë precedent penal, por dyshohet se kishte dieni për personat që vran kushëririn e tij. Kjo ngjarje ndodhi pak orë pas vizitës së zëvendës ministrit Sandër Leshaj në Shkodër, ku zhvilloi takime në policinë e këtij qyteti. Në Shkodër në 6 muajt e fundit janë kryer disa atentate të cilat kanë mbetur pa autor. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ajo e Gjermanisë cilësojnë dënimin e bandës drejtuar nga Emiliano Shullanzi si një fitore për sundimin e ligjit në vendin tonë. Në njoftimin e shpërndar për mediat, ambasada amerikane thotë se vendimi i gjykatës shënon një hap domethënës për qytetarët shqiptar të cilët kërkojnë dhe meritojnë drejtësi të vërtetë. Ambasada amerikane vlerëson punën e prokurorëve që bindën gjykatën se një bos i krimit dhe kriminal të tjerë e kanë vendin në burg. Deklarata mbyllet me pyetjen kush e ka radhën. Për ambasadën gjermane, vendimi i ndjeshëm tregon se askush nuk qëndron mbi ligjin dhe nënvizon forcën e shtetit ligjor në Shqipëri. Susan Schulz thekson se drejtësia shqiptare duhet të vazhdojë të veprojë kundër krimit të organizuar mbi bazën e ligjit dhe të drejtësisë. Dënimi ndaj grupit Shullanzi ka bërë jehon edhe në Bruksel. Shefja e diplomacisë së jashtme Federica Mogherini ka përshëndetur vendimin e gjykatës, ndërkohë që bën thirrje që lufta kundër krimit të vazhdojë, ndërsa komisioneri Han kërkoi që Partia Demokratike të thyej bojkotin dhe të bashkëpunojë me shumicën për përmbushjen e reformave të ndërmarra.
Saga e endjes së dosjes së grupit kriminal të drejtuar nga Emiliano Shullazi në dyert e prokurorive dhe gjykatave shqiptare dhe më në fund dënimi i tij me 14 vite e 8 muaj burg ka bërë jahun edhe në Bruksel. Shefja e diplomacisë evropiane Mogherini pas takimit me krye diplomatin Bushati kërkoi që dënimet ndaj kriminalëve dhe të korruptuarve të vijojnë, duke përsëritur apelin për një ministri të brendshme funksionale, si dhe nevojën për dialog pozit-opozit për reformat. Ne i vlerësojmë arritjet në reformën e drejtësi që po sjell rezultate në konsolidimin e shtetit ligjor. Kemi pritshmëri të mëdha nga vettingu. Së fundmi, kemi parë rezultate konkrete në dhënien e dënimit me burg për pjesëtarët e një organizate të rëndësishme kriminale. Dënimet të kësaj natyre janë vitale për të dëshmuar me fakte dënimin e krimit të organizuar. Shtetet anëtare kanë përcaktuar një udhë rrëfyes të qartë për negociatat me Shqipërinë në vitin që vjen. Nuk ka kushte të reja. Komisioneri Han kërkoi nga opozita që ta hiqë dorë nga bojkoti i Kumendit dhe mazhoranca që ta ofrohet me një dialog për reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore përpara zgjedhjeve lokale. Antarësimin e BE është një objektiv i përbashkët i cili do të duhet të realizohet dhe është i domosdoshëm në këtë fushë dialogu ndërpartijak. Qeveria ka përgjegjësinë për të krijuar kushtet për këtë dialog, ndërkohë që opozita nuk duhet të bojkotojë proceset parlamentare. Ky apel i ndërkombëtarëve u përkrah nga ministri Bushati, që jo vetëm për opozitën, por edhe për presidentin kishte një ftesë për racionalitet. Pata mundësi që të rikonfirmoj qëndrimin e qeverisë shqiptare, gatishmërinë e kryeministit Rama dhe si lideri mazhorancës për të mbajtur hapur derën e dialogut me të gjithë aktorët politik parlamentar dhe aktorët e tjerë institucional në funksion të jetësimit të atyre prioriteteve të cilat janë të rëndësishme për fatet e vendit dhe kam fjalën kryesisht për reformën zgjedhore, por edhe për avancimin më të shpejtë të reformës në drejtësi. Për reformën në drejtësi, Bushati tha se duhet kontributi i opozitës për ligjet mbi 3/4 e votave. Parlamenti Evropian do të diskutojë më 28 nëntor mbi respektimin e të drejtave të minoritetit në Shqipëri. Duhet theksuar se në raportin e eurodeputetes shqiprionte e shpallur non grata në vendin tonë nuk flitet në mënyrë specifike për grekët, por për romët apo egjiptianët, ndërkohë që pritet që të rrëzohet qëndrimi i saj. Më 28 nëntor në mbrëmje, kur shqiptarët do të festojnë festën kombëtare, eurodeputetët grek dhe ata qipriot do të kenë shansin e radhës për të diskutuar në Parlamentin Evropian në lidhje me mbrojtjen e minoritetit grek në atë që ata e quajnë zona e Vorja e Pirit në Shqipëri. Ndonse përpara 24 orësh Brukseli refuzoi një seancë të posaçme dhe një rezolut për Konstantinos Kacifas, i vrarë në ditën e festës kombëtare greke në Bulerat, më datë 28 tetor, në agjendën e Parlamentit Evropian është vendosur që të diskutohet për Shqipërinë më datë 28 nëntor. Eurodeputetët kanë marrë në duar raportin e Knut Fleckenstein, ku në pikën 19 të tij ndonse flitet për minoritetet, nuk citohen në mënyrë specifike grekët, por romët, egjiptianët dhe pakicat e tjera etnike. Gjithsesi kauzën e Vorja e Pirit e ka marrë në duar tashmë eurodeputetja qipriote Eleni Theocaros, e shpallur person non grata nga qeveria Rama pasi u thoqi në Bularat kortezhin e varrimit të Konstantinos Kacifas. Qeveria shqiptare më shpalli person non grata sepse mbrojtë drejtat e njeriut të pakicës greke, të cilat janë shkelur nga regjimi shqiptar. Ata jetojnë në një klim terrori. Në Vorjo e Pirë po ndodh spastrimi i heshtur. Të drejtat e grekëve janë shkelur nga shteti shqiptar. Ata janë të përsekutuar sistematikisht, u janë mohuar të drejtat arsimore, si dhe përdorimi i gjuhës greke. Disa ditë më parë, shqiptarët vranë Konstantinos Kacifas sepse ngriti flamurin grek. Në pritje të amendamenteve greke për rezolutën e 28 nëntorit për Shqipërinë, vlen të përmendet se kërkesa për debatin për vrasjen e Kacifas u mbështet vetëm nga 3 deputet, nga 21 që ka gjithsej Greqia në Parlamentin Evropian. Policia italiane ka goditur mafien e përfshirë në bastet online. Paratë fituara në mënyrë të palishme investoheshin në disa shtete, mes të cilave edhe në Shqipëri. 68 persona janë vënë në pranga dhe miliarda euro janë sekuestruar gjatë një operacioni të policisë italiane. Operacioni u krye pas disa muaj shetime të disa prej familjeve mafioze në vendin Fqinj, të përfshirë në bastet online. Rreth 80 aksione u zhvillua në Bari, Catania dhe Kalabri.
Sipas mediave italiane janë sekuestruar prona dhe pasuritë të tjera që kapin vlerën e 1 miliard eurove. Mësoj se vlera e basteve shkonte deri në 4,5 miliard euro të luajtura në disa platforma, të menaxhuara nga disa familje mafioze me styre dhe ndrangeta. Në përgjimet që janë kryer janë bërë publike disa biseda mes të arrestuarve, ku thuhet se mafia kërkon njerëz që din të klikojnë dhe jo të vrasin. Sipas hetimeve, mafia e tregut të basteve online operonte në disa qytete të Italisë dhe paratë e fituara nga ky biznes transferuheshin jashtë vendit në fondacione apo kompani ose investoheshin në pasuri të paluajtshme. Dyshoj se aktiviteti të arrestuarve ishte shtrirë edhe në Shqipëri, pasi autoritetet italiane kërkuan bashkëpunimin për të zbuluar investimet e këtyre grupeve në vendin tonë. Hetimet janë shtrirë edhe në Austri, Zvicër, Mbretërinë e Bashkuar, Holand, Serbi, Spanjë, Maltë dhe vende të tjera. Kujtojmë që një nga arsyet pse qeveria shqiptare vendosi të godas biznesin e lojrave të fatit, ishte pikërisht për të goditur grupet kriminale që fshihen pas tyre. Nga të gjitha vendet në tranzicion, Shqipëria renditet e treta me numrin më të lartë të emigrantëve në raport me popullsinë që jeton brenda vendit. Të dhënat bëhen të ditura nga Bezhë, i cila gjithashtu thonë se vendi ynë është i 6-ti në botë për kërkesën e lartë që kanë qytetarët për të larguar jashtë. Shqipëria renditet e treta mes të gjithë vendeve në tranzicion përsa i përket numrit të lartë të emigrantëve në raport me popullsinë që jeton aktualisht në vend. Në këtë mënyrë, sipas raportit të publikuar nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Shqipëria është renditur pas Gazës dhe Bosnjës me 40% të popullsisë së larguar. Shqipëria nuk ka vetëm numrin më të lartë të atyre që kanë ikur, por edhe numrin më të lartë të qytetarëve që duan të ikin në 12 muajt në vazhdim. Në raportin e tranzicionit 2019 nga Bezhë, që bazohet në anketa në terren me qytetarët, rezulton se pothuajse 10% të anketuarve kanë qëllim të braktisin vendin në muajt në vazhdim për të larguar në një vend tjetër. Në këtë mënyrë, shqiptarët renditen pas Afrikës subsahariane apo Libisë, që kryesojnë 5 vendet e para në botë përsa i përket dëshirës së njerëzve për të emigruar. 14% e këtyre popujve raportojnë të ikin nga vendi i lindjes. Kosova dhe Maqedonia renditen pas Shqipërisë, pasi atje vetëm 5% e popullsisë anketuar ka deklaruar se duan të emigrojnë në muajt në vazhdim. Bezhë bën thirrje që të merren disa masa. Këto kërkime tregojnë se nëse përmirësojmë kushtet e bizneseve, kualitetin e shërbimeve publike dhe të tjera ndryshime lokale, mund të reduktojmë ndjeshëm dëshirën e njerëzve për të emigruar. Sigurisht, përmirësimi i kualitetit i të mirave publike mund të ketë një impakt më të madh në qëllimet për të emigruar, krahasuar me efektin e rritjes së rrogave me më shumë se $500 në muaj në vende si Shqipëria. Pasi lënë vendet e tyre, emigrantët kanë si destinacion Rusinë, Gjermaninë, Ukrainën, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kazakistanin. Studiuesit e lëvizjeve demografike kërkojnë në mënyrë urgjente ndryrjen e shtetit për të frenuar plakjen e popullsisë. Sipas tyre, qeveria duhet të ndërmarrë politika konkrete për të ndaluar emigrimin. Aktualisht 30% e njerëzve ndodhen jashtë për një jetë më të mirë. Ekspertët e lëvizjes demografike e cilësojnë plakjen e popullsisë si tepër alarmante. Një raport i fundit i Kombeve të Bashkuara mbi perspektivat e popullatës parashikon se deri në vitin 2060, mosha mesatare në vendin tonë do të jetë 48 vjeç. Kreu shoqatës së demografëve i kërkon qeverisë politika konkrete për të luftuar këtë fenomen. Në vitin 2050 në Shqipëri do ketë rreth 1.200.000 njerëz që janë mbi 60 vjeç, që të zbuten këto konflikte që ka. Është rruga e zvoglimit dhe emigrimit. Bile një pjesë e njerëzve që janë jashtë të kthehen në Shqipëri. Kjo arrihet vetëm duke bërë zhvillimin ekonomik të vendit. Faktikisht, qeveria shqiptare ka ndërmarrë një nismë, bonusin për bebet. Përveç kësaj, vetë kryeministri shpeshherë u bën thirrje grave të lindin sa më shumë. Politikat e punësimit janë shtuar, ndërkohë që qeveria raporton se është rritur numri të punësuarve. Megjithatë, raportet e fundit flasin se mbi 70% e popullsisë duan të emigrojnë për një jetë më të mirë. Më shumë se 1/3 e popullsisë është larguar mbas vitit 90. E keqja qëndron që emigracioni vazhdon edhe në ditë të sotme. 5 deri në 6 fëmijë lind të një nën në gjithë moshën e saj fertile, ndërsa tani ki tregu se është 1.7. Kjo tregon që çifti nuk zëvendëson vetveten tani. Sipas tij, nëse shteti nuk merr masa, popullsia e Shqipërisë do të tretet. Në bazë të projekcioneve, nëse ky fenomen nuk luftohet, popullsia e vendit tonë në 2100-ën pritet të jetë rreth 860.000 banor.
Historia është vënë në vend për Mitat Frashërin, pinjolli i familjes së madhe patriotike të Frashërlinëve të Përmetit, dietar dhe studiues, pasi u dëmkos si tradhtar nga regjimi komunist, nga sot pret pranë babait të tij Avdylit dhe xhaxhait Naim Frashë. Që kam pasuri të tundshme ose të patundshme, libra, karta, plaçka, para e të tjerë, i lë për krijimin e një instituti albanologjie. Sipas amanetit të tij, eshtrat e Mithat Frashërit do të prehen në tokën shqiptare, për krah Naimit dhe babait të tij Avdyl Frashërit në kodrat e liçenit artificial. Nga aeroporti i Rina, si shoqëruar me rojet e nderit, kortezhi u drejtua Akademisë së Shkencave, ku qytetarë të shumë patën mundësi të nderonin figurën e tij. Më pas Arkëmorti me eshtrat e Patriotit ju drejtua kodrave të liçenit artificial, ku në hijen e një selvie sipas amanetit do të jetë banesa e tij e fundit. Në ceremoninë zyrtare për nder të tij, kryeministri Rama vlerësoi figurën e Mithat Frashërit. Mithat Frashëri i dha Shqipërisë gjithçka kishte dhe gjithçka mundi. Ëndrroi dhe punoi pa u lodhur për këtë vend. Gaboi, patjetër që edhe gaboi, por ndër tërë sa bëri edhe në gabim, as nuk bëri vetë dhe as nuk nxiti kurrë me gojën apo me penën e tij një krim. Ceremonia për rivarrimin e eshtrave të tina dhe përkon edhe me 110 dhjetorin e Kongresit të Manastirit, i drejtuar nga vetë Frashëri. Por kjo ceremoni nuk kaloi pa incidente. Një grup mbështetësish të ballit kombëtar të ardhur nga qytete të ndryshme, por edhe nga Kosova, nuk u lejuan nga protokolli i kryeministrisë që të merrnin pjesë në ceremonitë zyrtare të varrimit. Partia Demokratike thotë se ligji për ndërtimin e aeroportit të Vlorës nga Turqit ka rënë. Në një intervistë për Klan Plus, ekspert të saj theksojnë se nëse do të ketë kompromis sërish me palën turke, duhet të respektohet ligji për koncesionet dhe të hapet tender ndërkombëtar. Mos fillimi i punimeve për ndërtimin e aeroportit të Vlorës ka bërë që të bjerë ligji i miratuar për procedurën e veçantë për lidhjen e kontratës mes palës turke dhe shtetit shqiptar. Departamenti Antikorrupsion në Partinë Demokratike thotë se janë ndjekur të gjitha afatet ligjore që përcaktoheshin për lidhjen e kontratës. Drejtuesja e këtij departamenti Alba Pelinku thotë për Klan Plus se shteti duhet të bëjë transparente çfarë ka ndodhur me projektin që në fillim u publikua me shumë pompozitet dhe nëse do të ketë kompromis sërish me palën turke, duhet të respektohet ligji për koncesionet dhe kushtet e tenderimit. Kontrata duhet ishte lidhur mbas procesit të negocimit diku nga mesi apo mesi gushtit fillimi i shtatorit. Sot jemi në mes të nëntorit, pra i bie që ky ligj ka rënë. Qeveria duhet pranojë së pari publikisht dështimin dhe arsyet e dështimit të negociatave me palën turke. Në qoftë se do të duan realisht të ndërtojnë, të realizohet ky objekt, duhet që objektit i nënshtrohet një gare të mirëfillt sipas ligjit për koncesionet. Sipas ekspertëve të opozitës, qeveria tashmë e ka të qartë që aeroporti do të ndërtohet me para të buxhetit të shtetit dhe këtë e dëshmon shuma që është vënë në dispozicion, edhe pse në detajimin e bërë në relacionin e buxhetit për vitin që vjen, aeroporti i Vlorës renditet në projektet me partneritet publik-privat. Në vlerën pothuajse 15 miliard lekë të rinj. Vlerë e cila është e tejfryrë duke pas parasysh kontrata apo objektet të ngjashme. Dhe kjo konfirmon edhe një herë që nuk kemi të bëjmë me skem partneriteti publik-privat në momentin, por me një skem financimi, në momentin që këto janë para të buxhetit që dihet, pra i ka destinuar qeveria shqiptare për ndërtim e këtij objekt. Opozita e quan aferë korruptive mënyrën se si u miratua ligji. Nga informacioni në rrugë zyrtare që ka marrë Partia Demokratike, nuk rezulton që ky konsorcium të ketë marrë statusin e investitori strategjik. Kryeministri Edi Rama kishte lajmëruar që hapja e kantierit për ndërtimin e aeroportit të Vlorës do të niste në muajin qershor të këtij viti. Po kush është biznesmeni që do të ndërtonte aeroportin e Vlorës? Mehmet Çençis, pronari i Çençis Holding, është një nga sipërmarrësit më të mëdhenj aktualisht në Turqi dhe një nga më të afërmit me familjen e presidentit Erdogan. Getirdiniz ve öyle bir planlama yaptınız ki 200 milyon. Mehmet Çençis, i cili është drejtuesi i Çençis Holding, kompanisë që do të ndërtonte aeroportin e Vlorës, është një nga biznesmenët më të fuqishëm në Turqi. Ai e krijoi kompaninë në vitin 1980 së bashku me vëllain e tij. Dhe firmën e Çençis Holding mbajnë disa projekte të mëdha, kryesisht në infrastrukturë, telekomunikacion dhe energji. Me fuqizimin e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan,
U fuqizua edhe pushteti ekonomik i Xhengiz. Pas ndër vite numri i projekteve që ka marrë në dorëzim është rritur. Asgjë nuk ndryshoi as pas skandalit të vitit 2015, ku biznesmeni komunikon me djalin e presidentit turk Binali Erdogan për pazare tenderash. Pas i ranë dakord, Xhengiz dëgjohet teksa shan popullin turk gjatë bisedës me një tjetër biznesmen. Pas audio përgjimit Mehmet Xhengiz u vu në shënjestër të opozitës, e cila publikoi një dokument ku vërtetoi se ati ishin fshirë 424 milion lira turke borxhe nga autoritetet. Emri Xhengiz doli edhe në skandalin e Panama Papers, ku ai kishte 6 kompani offshore. Fali dhe lidhje së afërt me familjen presidenciale turke, Xhengiz përfiton sot 1 në 4 tendera në Turqi, ndaj edhe mediat vendase e cilësojnë si mbreti i tenderave. Më i fundit ishte aeroporti i tretë i Istanbulit. Mehmet Xhengiz ka aksione edhe në ATV, një nga televizionet më të mëdha në vend, ndërsa planifikonte të hapte një media informative edhe në Shqipëri. Hungaria pranon të shqyrtojë kërkesën për azil të ish kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevskit, ndërkohë që 2 ish bashkëpunëtorët e ish kryeministrit Maqedonas janë arrestuar për korrupsion. Pas arrestimit të bashkëpunëtorëve të ish kryeministit të arratisur Nikola Gruevski, pasardhësi Zoran Zaev shpreson se herët avon ai do të kthehet në Maqedoni dhe do të vuajë dënimin e merituar. Policia në Shkup ka dërguar në burg për korrupsion me tendera dhe abuzime me rrugët ish ministrin e transportit Mile Janievski dhe ish sekretarin e përgjithshëm të qeverisë Kiril Bozhinovski. 2 bashkëpunëtorët e Gruevskit morën masën e paraburgimit 30 ditor. Sipas Zaev, Hungaria si shteti i Bashkimit Evropian nuk duhet të shkelë marrëveshjet ndërkombëtare. Zaev konfirmoi se ministri i brendshëm hungarez i ka kërkuar ministrit të brendshëm Maqedonas, Oliver Spasovski, të dhëna për të cilat akuzohet ish kryeministri Gruevski. Prokuroria speciale Lila Stefanovska kërkoi nga gjykata që Gruevski të gjykohej në mungesë. Ish-ministja e punëve të brendshme Gordana Jankulovska e dënuar me 6 vite burg për Mercedesin e blinduar të Gruevskit, ka deklaruar se nuk ka ndërmend të arratiset si ish shefi i saj. Hungaria e ka konfirmuar zyrtarisht faktin se ish kryeministri Gruevski ka kërkuar azil politik. Opozita hungareze e shprehur se nuk do të lejojë që Hungaria të fshehë kriminal, qofshin ato të afërt me kryeministin Viktor Orban. Është e njohur miqësia e vjetër mes Orban dhe Gruevskit. Banorët e Selitës në kryeqytet nuk duhet më të shkojnë në fark apo në njësinë 5 për të marrë shërbimet. Në këtë zonë bashkia ka hapur një zyrë që do të vijë në ndihmë të gjithë qytetarëve. Bashkia e Tiranës ngre zyra shërbimi për të gjithë banorët e Selitës. Tashmë ata nuk duhet të udhëtojnë drejt farkës apo dhe njësisë numër 5. Banori i parë që u transferua në këtë zonë të kryeqytetit ishte vetë kryetari i bashkisë Erion Veliaj. Unë do jemi pari që do përfitoj nga lagja e re, do transferoj Ajolën, Kajanën dhe veten time këtu për disa arsye. Spari, që qendrën e votimit ta kem këtu dhe nuk ka nevojë të transferojmë pjesën tjetër të Tiranës. Së dyti, që shërbimet ti marr këtu. Çelja e zyrave të reja sipas kryebashkiakut mundëson shërbim më të mirë dhe sa më afër me qytetarët. Si kryetari i bashkisë ka qenë një ëndër që ne t'i ofrojmë shërbimet te qytetarët dhe shërbimet tona të reflektojnë realitetin që ka qyteti i Tiranës sot. Do thotë që nëse Tirana sot është rritur për te Vijës Verdh, te Kunaza e Re, tek Kodra Dielli dhe kopshi zoologjik, kopshi botanik dhe liçeni That, dhe pjesa tjetër tek fresku midis Dajtit dhe Kino Studios, atëherë shërbimet tona duhet të reflektojnë këto realitete. Ndaj sot fillojmë me promovimin e lagjes parë, njësi administrative numër 13, është tu në rrugën Rapo Hekali. Ministrja britanike Theresa May ka thirrur sot një mbledhje urgjente të qeverisë. Ajo kërkon dakordsinë e ministrave për projekt marrëveshjen e arritur me Bashkimin Evropian. Kjo provë konsiderohet e vështirë për të, pasi disa ministra kanë shprehur rezerva. Kryeministra britanike Theresa May mblodhi sot kabinetin qeveritar për të miratuar planin që përcakton marrëdhënie me Brukselin pas shkëputjes nga Bashkimi Evropian në vitin 2019. Për ish-ministrin e jashtëm Boris Johnson, kjo marrëveshje do shndërroj Britaninë me kalimin e kohës në vasale të BE-s. Ne do të qëndrojmë në Unionin Doganor, do të nënshtrohemi rregullave të tregut të përbashkët, dhe kjo nënkupton një gjendje vasaliteti. Një çështje thelbësore që u diskutua ishte ajo për kufirin midis Irlandës së Veriut dhe Republikës së Irlandës, ku u vendos se nuk do të ketë më kontrolle kufitare. Në bazë të marrëveshjes do të ruhet i njëjti status si në Bashkimin Evropian, të paktën deri në vitin 2020. Kjo është marrëveshja më e keqe. Është ajo marrëveshje që na mban të lidhur me Bashkimin Evropian dhe na shkëput nga Britania e Madhe.
Brukseli ka bërë thirrje May që të hartojë dhe një status të veçantë të garantuar me ligj për emigrantët evropianë që hyjnë në Britani. Kjo marrëveshje pritet të nënshkruhet në fund të nëntorit në Bruksel në një samit të përbashkët. Panairi i si vjetshëm i librit do t'i kushtohet aktiviteteve me qëllim nxitjen e leximit. Botuesit ankohen për rënien e vlerës së librave dhe për pasojë reduktimin e tiransheve. Anta kërkojnë mbështetje nga qeveria me lehtësira fiskale. Festa e librit ka qelur si parin sot në Pallatin e Kongreseve një aktivitet që do të zgjasë deri në datën 18 nëntor. Shtëpi botuese nga Kosova, Maqedonia, Mali i Zi, për 4 ditë me radhë do të ekspozojnë botimet e tyre në ambientet e Pallatit të Kongreseve. Rënja e lexueshmërisë vitet e fundit ka bërë që shoqata e botuesve shqiptar në edicionin e 21 të Panairit të fokusohet tek lexueshmëria. Në fjalën e tij hapse, kryetari i shoqatës së botuesve Petri Tymeri theksoi se industria e librit është në krizë. Ai kërkoi uljen e TVSH-s apo tatimin mbi fitimin për të përmirësuar gjendjen e botuesve. Sfidat e leximit po përballen me një presion të vazhdueshëm, një presion edhe për shkak të dhënave të reja që leximi në Shqipëri ka rënë. Synimi ynë, shqetësimi ynë është të bashkëndojmë forcat të gjithë së bashku për të përmirësuar punën me leximin. Tregues se situata në të cilën ndodhet libri në këtë ditë nuk është fort e begat, është edhe rënja e numrit të titujve dhe tirazheve. Jo vetëm lexuesi është larguar nga libri, por më duket se edhe shkrimtarët vetë libri po largohet nga lexuesi. Një arsye kryesore shkrimtarët do ta kërkojnë tek vetja e tyre, mendoj unë. Një veçantë në këtë edicion të 21, sipas botuesve, peshori anon më së shumti tek autorët ndërkombëtar, por nuk mungojnë edhe tituj të rinj nga autorët shqiptar. Për disa vitesh sjell rreth 40-50 tituj të rinj çdo panair, ku përfshihen dhe libra për fëmijë dhe librat për të rritur, si dhe botime të tjera. Përgjatë ditëve të panairit, të gjithë ata që duan librin do të kenë mundësi ta blejnë më lirë. Reperi amerikan Ice Cube kërkon arrestimin e presidentit Donald Trump përmes këngës së tij të fundit. Ice Cube është reper, aktor dhe shkrimtar amerikan i cili ka publikuar një këngë e cila titullohet Arrest the President. Përmes këngës ai kërkon që të arrestohet kreu i Shtëpisë së Bardhë Donald Trump. Në tekst, 49 vjeçari kritikon Trump për mënyrën e qeverisjes, madje thotë se ka prova që mund ta çojnë presidentin mbrapa hekurave. Këngëtarja Mavi Staples ka njoftuar se do të mbajë një koncert vitin e ardhshëm në Zelandën e Re. Në postimin në rrjetet sociale, Staples shkruan se qëllimi i saj është të bëjë të gjithë muzikantët së bashku dhe të tregojë se mund ta bëjnë botën një vend më të mirë përmes këngëve. Kompania kinematografike Legendary Pictures vendos në një sfidë Godzillën dhe Kong. Filmi i cili ka nisur të prodhohet tregon se si lufta e njerëzimit për mbijetesë çon Godzillën dhe Kong kundër njëri tjetrit. Dy nga forcat më të fuqishme të natyrës do të përballen në një duel spektakolar. Ndërsa organizata e fshetë shkencore Monark do të fillojë një mision për të zbuluar origjinën e titanëve, një konspiracion njerëzor i cili kërkon të fshijë krijesat e mira dhe të këqija nga faqja e tokës. Rekord fitimesh për kompanin kineze të shitjeve online Alibaba, më shumë se 30 miliard dolar xhiro në ditë tregojnë se ajo mbetet e pakonkurrueshme. Alibaba faturon 30.8 miliard dolar në 24 orë. Rekordi botëror është shënuar në 11 nëntor, ditën e uljeve të çmimeve për gigantin e blerjeve online. Me të drejtë është quajtur dita më e shfrenuar e shoppingut botëror, ku u numëruan mbi 1 miliard porosi. Entuziazëm i jashtëzakonshëm për krerët e kompanisë që u krijua vetëm 10 vjet më parë. Administratori i deleguar Daniel Zhang ka thënë se në 11 nëntor ekonomia kineze tregoi pushtetin e saj. Sipas ekspertëve, Alibaba ka kaluar veten çdo vit, madje në këtë nëntor u verifikua edhe rritja më e ulët prej vetëm 27%, ndërkohë që vitet e kaluara rritja vjetore tejkalonte 40%. Kinezët kanë blerë gjithçka, duke qenë se në dispozicion janë jo pak, por 180.000 marka të një shumëllojshmërie të pazakont, duke nisur nga çdo gjë për shtëpinë, elektronik, teknologji, veshje, kozmetik, ushqime. Kështu, Alibaba vërtetoi edhe një herë se është një kompani e-commerce e pakonkurrueshme dhe tashmë një makinë parash, por edhe një tregues i fortë i fuqisë ekonomike të Kinës, e cila konfirmoi plotësisht se pasuria më e madhe e saj
janë vetë kinezët, pra konsumatori. Nderuar teleshikuesi që gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru takofshin.